Po pra, po. Jetëm, jetëm bën thuse se më heq më i raft pika i raft. Po të njoh më e di, po. Po duro, pra, duro, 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 ki besim te unë shnet. E sigurt. S'boj gabim për herë dytë. Se të bo gabimin me këtë, lemo, s'boj gabim për herë dytë, rri e qetë. E sigurt. Po rri e qetë, pra po të them. Po mirë, evitoj to. Unë nuk them mos me folë me Olën nëpër shpi, po. Kaq, faleminderit. Evito. E, po jo kështu. Kjo, pak rëndësi ka se si e tek. Jo, jo kështu. Unë gabimet dyta s'boj. Po mirë, po jo ashtu. Në asnjë lloj gjëje në jetë nuk bëj gabim për herë dytë. Kaq. Me gabu gaboj i herë, herën e dytë më nuk e bëj. Siç nuk po e bëj edhe me këtë. Jo, se jo kështu se ka për të fillu ajo nesër pas nesër, ka fillu vetë si lojë dhe nesër pas nesër thotë, e, jo, se unë e ndjej këtë, se ky më ka dhënë këtë arsye, siç tha, mendova që do ma linte dopjo gjashtë në dorë. Se kur bën lojë, normalisht do mendosh që ta lë tjetri dopjo gjashtë në dorë. Dhe nesër pas nesër thotë, o, kam të drejtat e mia. Si do i ndash, si do i ndash pastaj të drejtat ti? Do ketë dhe një opinion publik që do të gjykoj. Do ketë dhe dy opinionista që do të gjykojnë. Vllai, ti ke potencial këtu për të luajtur me, me, me gjithsecilin nga ne këtu brenda. Bam, bam, edhe me argumenta, edhe me gjëra që bëhen këtu brenda. Nuk është se ti je largu një muaj nga shtëpia dhe ka ndryshu këtu dinamikat edhe situatat. Po ça thu më? Tjetat situatat, tjetat dinamika Kush i ka bë dinamikat? E, e. Po ça thu më, po s'bëhet llaf më po. Shiko tani, unë nuk mundem me gabu për herë dytë, ta të jesh i sigurt. Dua të rrim si shok dhe shoqe, nuk kam asnjë lloj ndjesie për ty. Të jesh e sigurt për këtë gjë. Bëja qartë, bëja qartë, mos ja ushqe. Prit tani. Mos ja ushqe. Se ajo ushqim është, Joz. Ose ushqim tash, mos bëj kot sikur nuk e di. Ja, ja, ushqim a tjetër gjë. Si, si. Në aty sa s'kalojmë te ushqimi. Si është tjetër gjë? Aty pa më s'kam kalu as me këtë në ato hapa në ato gjona, kështu që rri e qetë. Rri e qetë se nuk s'ka gabime. Të garantoj. Okej? Jo gabim, ku ti thua gabim, unë s'po them. Gabime pra me ma le mundor po them. Tash situata mund të krijohen në zemra në kuptimin që jo po fola, jo po ça tha, jo po ça thash, jo po gabime s'ka. Okej. Jo me atë. Po as me.